Unë aplikova në programin Bachelor, Siguria dhe Hetimi në Akademinë e Sigurisë. Mezi e prisja këtë qas. Kjo është ëndër dhe dëshira imja që një ditë jem pjesë e policisë së shtetit, që të kontribuoj në sigurinë e qytetarëve dhe në imazhin e vendit tim. Ftoj të gjithë bashkëmoshatarët e mi që të aplikojnë sa më shumë të bëjnë pjesë e policisë së shtetit.